Enrico, e ndje kampionatin shqiptar të futbollit? Kam ndje kur disa sandeshje, se kam disa shok që luajnë në kampionatin shqiptar. Edhe përgëzoj dhe o gjallarin se... Po si ndje ke me të qaj me këto platforma në shpi, kur je, s'ke kohën e mjaftushme, apo? Po, kohët mjaftushme s'kemi shumë, se kam dhe djalin dhe nusë, dhe duhet luaj dhe me djalin. Super. Por i ndje, kam ndje kur disa ndeshje, vjen gjuna për Skënderbeun, se kur kam qenë në Shqipëri, ka qenë ekipi më i fort. Po pse në Shqipëri nuk të heci? Çfarë ndodhi? Se ti ke qenë me disa ekipe këtu? Ti nga Polonia apo jo? Dhe? Po, ta Polonia kam qenë mirë, por më vonë edhe ana ime ka qenë, s'kam punu aq sa duhesh, plus kam pasin dëmtim, plus edhe ne e dim si funksionojnë gjërat në Shqipëri. Si funksionojnë gjërat në Shqipëri? E dim që nuk lën gjithmonë ai që meriton.